të votojnë opozitën e vërtet. As një vot për Lul Braven, 100% peng i dosjeve ti, si një Don Kishot me mullit e erës, kap Karrigen, gjoja s'jam i lidhur me te në koqim hulli ju gaz, vetëm për Karrigen e ti, është arë me vrim që as nuk hahet, as nuk mbin.